Mbështetja e dhënë nga ambasada franceze për kryqin e kuq shqiptar mundësoi zbatimin e projektit Integrimi i gruas në tregun e punës. Kundërmjet degës së Beratit, qindra gra dhe vajza në nevojë do të përfitojnë për gatitje profesionale në rroba qepsi dhe qendistari, por edhe mbështetje psikosociale. Mbështetja dhënë nga ambasada franceze për kryqin e kuq shqiptar mundësoi zbatimin e projektit Integrimi i gruas në tregun e punës, ku nëpërmjet degës së Beratit qindra gra dhe vajza në nevojë do të përfitojnë për gatitje profesionale në rroba qepsi dhe qendistari, por dhe mbështetje psikosociale. Për të parë nga afër implementimin e këtij projekti nga kryqi i kuq, Dega Berat në këtë qytet kanë qenë sot administratori i Francës në Shqipëri, Bernard Pitolsi, dhe presidenti i kryqit të kuq shqiptar. Ambasadori i Francës gjatë takimit me gra dhe vajzat që janë bërë përfituese të këtij projekti, që synon në reduktimin e varfërisë së grave dhe vajzave në gjendje të vështirë, duke luftuar dhe madje diskriminimin e tyre në zonat rurale, i cilësoi ato si heroina të vërteta, të cilat po bëjnë sot diçka të vlefshme për vete dhe për familjen e tyre. Më pas ambasadori francez zhvilloi një takim me kryetarin e partisë Petri Sinaj, ku folën për mundësi bashkëpunimi. I pyetur në lidhje me perceptimin që tashmë francezët kanë mbi popullin shqiptar, ambasadori u shpreh se francezët kanë ngelur shumë të surprizuar nga tifozeria shqiptare. Francezët kanë ngelur shumë të surprizuar nga tifozeria shqiptare. Ishte shumë e ndryshme nga ajo se çfarë pam disa ditë më parë. Të gjithë kanë parë tifozët shqiptar duke vallëzuar në rrugët e Marsejës. Imazhi i Shqipërisë ka ndryshuar në dy drejtime. E para, ju jeni tifozëri fantastike, dhe e dyta, keni një ekip të mrekullueshëm. Nga tifozëria shqiptare. It was so different from what we have seen some days before. Ishte shumë e ndryshme nga ajo çfarë pam disa ditë më parë. Everybody has seen even the mayor, French tifosi and Albanian tifosi dancing in the street of Marseille. Kam parë tifozat shqiptarë që vallëzonin nëpër rrugët e Marsejës.